këtar, nuk të përbashkët, të provohet dhe thot, mira po t'i cili, ka kredi, pastaj ka kredibilitet në nërkomtar. Mbi bazin e soj, pastaj nërmërën gjitha ligje, gjitha veprime ndaj servis, sankcionet eventuale, dhe këtë ajë që ne, dhe thot, synën, kjo është tash i betej, e cila nuk mund zhvillohet me, me retorik politike të branshme. Nas nuk vitohet, as nuk prapoj për sërës. Ka rastë prej, rastë që, që është njoftë, që është trademarki Nikaragos i të dëgjartës, e plotë rastë tjera kjetën, thotë kur janë qilësua qarë djetë, cëllat rëthona, kalohet via kuqe dhe invadon përgjësin ndërkomtare të shtetit. Këtë vitet për përgjësin ndërkomtare të shtetit të Serbis. Jo të tash i Radojqi që është penalisht për të është kryme puna, dhe thotë për qështje e përgjësis penale të Radojqi dhe grupit terrorist, vlenë kriterë të tjera, të duhet me parë, dhe më hënë proceset penale që të zhvillohen në Serbis, sa janë ato të pranushme për bashkësin ndërkombëtare. Po, se, profesor, e qartë, në qofë se pranohen, sidomos prej bashkësis ndërkombëtare dhe është kërkuar edhe këtu prej subjekteve politike në Kosovë që të ketë një hetim ndërkombëtar që gjithë ai hulumtim tjetë edhe më i besueshëm, sidomos edhe për bashkësin ndërkombëtare. Profesor, duat pyes pak edhe për procesin e dialogut. A konsideroni që tash, pas kësaj, që ka ndodhi me datë 24 shtator, duhet ndryshojnë gjërat edhe në këtë proces? Po, unë nuk shoh asnjë shaj që mund të ketë pasur, përveç që mund ta dinamike mund ta ketë ndryshu. Për ndryshe, nuk shoh asnjë mundësi që formati dialogut, agenda dialogut, ajo që është dakorduar në orë të ketë devijim diçka substancial. As në, se për edhe aspektit nominal të atyre që në ndërmjetësus, e asë s'ka alternativë, mandatin për me udhëz dialogut si pas OKB-s, pas vendimit të gjenet, se ka si pas kartës OKB-s, se ka bashkimi evropian. Pik, të tjetë misë tonë në kanë nëjë dhe rrinë gati për fatë dhe kanë ndimu këtë proces për mandat tjetër të s'ka kërkush për këtë qështje. As konferenca, as Rusia, as grupe kjo ose ajo formal, është zonat janë zakonisht qartë dhe të tëtë. Por, profesor, në përmbajt, ju thoni se nuk do të ketë kur farë ndryshimi, pavarësisht këti sulmi direkt në Republikës Kosovës? Po, jo sepse sulmi është inkuzionit terrorist, ti nuk e din qëllimin politik, unë e kam dëgju disa, për shumë e ndare Kosovës, jo aneksimi, jo që apo dihën e marja teritorit, duhet me, sepse qdo projektimi forcës ka një qëllim politik. Qëllimi politik nuk definohet nga e që fa ka thonë Radojqiq, ose që farë thotë Vuqisi. Ajo definuat kur të zbarën gjitha rëthonat e hyre së tyre në Kosovë, dalës tyre, mëjrë janë zakonisht qetë, do në thotë pa, dhe gjitha do në thotë zhvillimit e surit tjera të ati grupi që me drejt është po që është grupi strukturuar kriminal, formacion me arsenal trishtushëm, do thotë, sa i përket kapacitetin destabilizë, por qëllimi politik të mungon, do thotë, të me dhe ajo është ndarë prej, nuk mundet, se përsa është qëllim terrorist, edhe po të dimë ne që pezom, pas ka në ta një qëllim politik me formua të rëmin, ta zëmëra si s'po thë taj kërë terroristi. Por ajo është irrelevante, sepse dialogën dhe procesi dialogët nuk është i lidhën me, do mëna ajo ka të regu që dialogën që fësë zvaritit dhe nuk ka rrijet një marveshti, mundet prapë dhe thot me uriciklu, dhuna në formate ose dimenzionit tjera, por ato dy janë gjëra absolut ndryshme. Dhe është punë e mbyllën dhe ato, të shme që qështje, unë besoj, me sa unë po kuptoj, mos deklaratave publike, pritët kjo raport dhe të dijen, bëhet një raport neutral, dhe mi bazën e saj pastaj edhe bashkimi evropian edhe vene tjera ndërmarin masave, dhe i Serbis, edhe saj përket impaktit eventual në dialog që nuk shë që ka impakt dhe kështu me rrë. Mirë, profesor, të falimderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt, knaqësi gjithmonë që të bisedoj me ju. Falimderit.